Të dy kësaj here janë më të zbehur se herët e kaluara. Nga ana tjetër e sallës dëgjohet zëri Tursun Beu. Me keqarën më të madhe, më du t'ju paralajmëroj se përditës së sotme 22 nëntor të vitit 1885, gjyqin nuk do ta kryesoj me Shamil Beu, oficer i lartë i shërbimit të sigurimit, por unë, Tursun Beu, oficer i shërbimit të sigurimit. Abdyl Frashëri, ngrihuni. Abdyl ngrihet. Kur kush nuk e dha fjalën, ju do të përgjigjeni vetëm kur ju pyeson. Abdyli nuk përgjigjet. Qëndron në këmbë thuaj se nuk e dëgjon se çka i thot Tursun Beu. Është i tretur diku në mendime. Cilat kanë qenë lidhjet e tua me shenjanet e Tovës? Lidhje shqiptarësh, lidhje intelektualesh. Pas limit nga Stambolli, kur ishte padishahu, ju u takuat në Selanik në shtëpinë e Thana Simos, një shqiptar ortodoks. Ju, bashkëbasa dhe shef i ndihut të Tovës. Kjo gjë ka ndodhur në dhjetor të vitit 1878. Këtë informacion ta pranoni si të vërtetë? Pse jo? Për çka biseduam? Duke ditur se cili është autoriteti i në Stamboll, ne kemi kërkuar për lirimin e disa dobërgosove nga burgjet otomane. Nuk është e vërtetë. Ju atë munduar ta bini të bashkëpunon me ju, në shërbesi spion për portën e lartë. Keni prova për një gjë të tillë? Thërre. Dëshmitari Idris Uma Rohet me njëherë të rastin dhe me të shpejt paraqitet një burrë të moshës 35-40 vjeçar veshur qytetar. E njihni këtë njeri? Jo. Po ju këtë njeri? Po, ky është Abdyl Frashëri. Për herë të parë kam parë në shtëpia Thana Simos në Selanik. Për herë më bashkëbasën e shef në vendimin e Tetovës. Aty u shërbea me kafe. Çka tha aty Abdyl Beu? U mundon të bishë në vendimin të spionoj portin e lartë. Me një ironi të thellë. Dhe të gjitha këto biseda i bën para teje? Po, O i mirë, sa të kanë paguar të gënjesh kështu? Me këto fjalë shmon besimin që ketë ai, i madh padishah, I drizet. mund të shkoni. Pastaj Abdyl. E dëgjove? E dëgjova. Është turp të më bëni provokime të këtilla me dëshmitar të rrem. Nëse vazhdoni kështu, nuk i të përgjigjem asnjëherë me pyetjeve tuaja. Për një çast në gjyq mbretëron qetësia. Me gjithë Beu i thotë diçka më ngadalë Tursun Beu. Nuk mund të pasë këtë fytyrë. Jo, ka qenë gjithmonë në kundër nesh. Në fillim edhe ju luftuat për programin e Kararnamës. E tash e treguat fare qartë që tërë këtë e pas kishit bërë sa për sy e faqe, nga hitit plurë syve. Perandëria Osmane kur nuk ka qenë për zilën e drejtë të çështës shqiptare. Nuk është e vërtetë. Por do në fillim e për krahu lidhjen. Asaj nuk i thuhet për krahje, për interes. Nuk është mia dy të flasësh në këtë mënyrë. Ne jemi munduar asa kemi pasur mundësi nga paqja e Stefanit. Jeni munduar për vete, jo për ne. Këtë gjë ka mbitur, e dija që nga fillimi se herë ta vonë të kriste konflikti me ju. Vullneti i popullit nuk mund të ndalet. Ta them me gjithbejë këtë. Pas zgjidhjen e drejtë të çështës shqiptare nuk do të ketë qetësi. As Turqia, as Europa. Për një çast mbretëron qetësia dhe më në fund. Me ju nuk ka pse flas më. Tash e duhet më të flasë vetëm ligji. Uluni. Nëse e keni. Vërtet. Uluni! Suleman Vokshi, ngrihuni. Sulemani ngrihet. Në 4 dhjetor të vitit 1885, ju ndaluat me të sherifin Arif Efendiun të hyjë në Shkup. shlirimi e Shkupit. Duke ditur se Shkupi gjithmonë do të ngel në duar tuaja, e se me të sherif Arif Efendiu pas thimit në Selanik nuk e të marrë guximin të kthehet në Shkup, ju u treguat ashtu padukshëm sa i ndaluat hekurullës të transportimit ushtarak Osman, transportimin Shkup Selanik ose ana Sjelltas. Po, i kam ndaluar, në territorin tonë të shluar, komandonim ne. Për një çast thjesht ja ka plon gjyqin. Si nuk ju vjen turp të flisni kështu? Të gjë me gjithë bejë, duke shikuar ju në zanë dhe vetvete këta, më duke se pak kam bërë, është dashur dhe më shumë të bëja. Po nga bitni, njëri me moshë dhe më përvoj të flasë kështu një vend si ky? Të gjitha jome, për të vend qëllim, të luftoj pushtetin tuaj. Me interesën e rënit e mlefit kundër nesh. Na morë lirin, na morë të gjitha. Kur s'u ngove me gjakun tonë, dhe në fund të bazarit të botës, se qenë të na ndroni si leckat e vjetra, si armën e vetëm për vetë të shpëtoni kokën tuaj. Nuk kemi mençur si Abdyli, e ky këtë punë i di më mirë. Po ndeshë të them, të bëni që më flen në zemër. Nuk kemi nevojë më tepër të flitit. Kjo pjesë është shkëputur nga drama me titullin Epoka para gjyqit dhe i kushton ngjarjeve të shënuara të lidhjes shqiptare të Prizrenit dhe udhëheqësve të saj Abdyl Frashi dhe Suleman Vokshi. Faleminderit.